I shkreu i sigurisë publike të Meksikës Genaro Garcia Luna u dënua me 38 vite burg në SBA për mitmarrje nga karteli famkeq i drogës Sinaloa, i drejtuar nga Joaquin Guzman, i njohur ndryshe si El Chapo. Në vendimin e gjykatës që shoqëroi edhe me një gjobë prej 2 milion dollarësh, thuhet se Luna u bë palë me trafikantët e narkotikëve, kundër të cilëve duhet të luftonte. Dënimi erdhi në vazhdim në një procesi gjyqësor gjatë të cilit ndaj tij u ngritën 5 akt akuza, përfshirë këtu angazhimin në aktivitete kriminale, konspiracionin për të shpërndar kokainë ndërkombëtarisht dhe deklaratat e rreme. Prokurorët kishin kërkuar një dënim me burgim të përjetshëm për ish-ministrin meksikan të sigurisë publike, i cili e mbajti këtë post nga viti 2006 deri në 2012, ndërsa u shpall fajtor shkurtin e vitit 2023. Në akt padije thuhet se ai mori miliona dollar në këmbim të mbrojtjes së anëtarëve të kartelit të Sinaloas dhe ndihmoi dërgimin e ngarkesave me kokainë drejt SBA-s. Veprimet e tij sipas prokurorëve rezultuan me vdekjen e mira qytetarëve në Shtetet e Bashkuara dhe në Meksik. Ky rast është një nga më të rëndësishmit në luftën kundër korrupsionit të nivelit të lartë në Meksik, pasi 54 vjeçari konsiderohej një nga zyrtarët kryesor të sigurisë, i cili duhet të ndihmonte në luftën kundër karteleve të fuqishme të drogës atje. Por në të vërtetë ai bashkëpunoi me ta për përfitime personale, duke tradhtuar kështu në mënyrë flagrante besimin publik. Luna konsiderohej një ndër aleatët kryesor të presidentit Felipe Calderon, i cili shpalli luftë karteleve të drogës, ndërsa loja e dyfisht e këtij zyrtari u përfshi edhe në skenarin e serialit El Chapo të Netflixit.